Königsherr Rade, i duroni adhurues vetuaj 12 kallë me 12 spote, në të cilët ata mund të bëjnë jo vetëm ju, por gjithashtu dhe pamje të mrekullueshme të fokusuar nga vende të ndryshme të botës. Sa lehtë dhe sa e vështirë ka qenë për ju që të realizoni këto videoklipe. Shpesh e pushim tim që vjen në vende të bukura të botës, siç është edhe në një videoklip. Do që gjeni zhvillimin në internet, por më pas këtë më shumë të montazhit. Sa se përket videoklipeve të tjera, koha të puna në varë nga të tema dhe këmës. Din që të gjitha tekstet e këmëve e kemi shkruetur, ndërsa orkestrimi është bërë nga Sokoli. A janë të këmë të kompletuar atë në këto momente? Për të kompletuar një këmë, dhe vërë të fundë një album në vëjtë videoklipe, të kundimoj këmë në të jenë dhe efektive, por edhe për të realizuar këtë të në vërë të një vërë Shit!